Shkrimtar dhe poet, antar të klubit të shkrimtarve dhe artistëve të Durrësit, në bashkëpunim me bibliotekën e qytetit, kanë marrë pjesë në promovimin e 5 librave të rinj të shkrimtarit dhe poetit Myftar Gjombalaj. Janë 5 botime të reja të këtij autori me romane, tregime dhe poezi. Fjala është për 2 vëllimet poetike, Për kombin tim dhe Poezia ime, 2 romanet Në kërkim të lumturisë dhe Një jetë me dhimbje, si dhe Nora dhe Martini, një romancë e madhe dashurie. Këto libra janë libra me karakter social, shoqëror, janë libra poema, poezi, tregime dhe kanë një vlerë njohëse dhe bashkohore. Unë kam ndërmend që të shkruaj përsëri librat e tjera në projektet e mia dhe unë falenderoj edhe pjesëmarrësit që nuk janë të pakët sot në këtë promovim librash dhe besoj do t'i pëlqejnë lexuesit librat e mia, është ai që do ta vlerësoj. Myftar Gjombalaj ka shkruar disa libra dhe artikuj publicistik me temë politike, artistike dhe kulturore. Ndër disa tituj të botuar më parë mund përmendim Odiseja e një rrugtimi, Ëndra e shqiptarëve, Tregimet e zemrës e tjerë. Myftar Gjombalaj ka lindur në dhjetor të vitit 1946 në Vuthaj, në komunën e Plav Gucis, një familje me tradita të shëndosha adetare dhe patriotike. Në vitin 1971 është diplomuar në Universitetin e Tiranës në degën Gjule Tërsi. Ka punuar në qytetin e Durrësit si mësues dhe drejtues shkolle. Prej vitit 1993 kryen dhe funksionin e kryetarit të shoqatës Kosova për degën e Durrësit.